Falënderit shumë, mirënama të gjithëve. Duke marrë parasysh që është takimi i dytë me bashkinë e tretë lokale dhe duke e pa që është një interesim kaq i madh, unë me të vërtet jam e prekur, por gjithashtu edhe e nderuar me pjesëmarrjen e juaj, me përkrahjen e juaj dhe me gjithë inkurajimin që ju po na jepni neve që të vazhdojmë tutje në këtë garë tepër të rëndësishme për komunën e Gjakovës. Jemi në këtë rrugë tashmë 17 ditë, ndoshta pak më pak, kemi fillu fushatën me datë 3 tetor në komunën e Gjakovës me një synim të vetëm, që të ndryshojmë diçka e cila si duket ose si është fitu për shtypja, është betonu dhe të tjerë kanë mendu që nuk mund të ndryshojmë. Ne besojmë gjithë grupi ynë, Alianca Kosova e Re, gjithë kandidatët për asamblej, gjithë për krasit, që është domosdoshme të ndryshohet realiteti në komunën e Gjakovës. Ajo që farë kemë dëgju ose që farë këndëgjojmë në vazhdimësi nga një struktur që 4 vitët e fundit faktikisht është instalu me një proces të montum ose me një proces manipulum të vjedhjes votës, është që në komunën e Gjakovës ka pasë për pare. Arsyeja që unë jëmë këthy në komunën e Gjakovës për të garu për herë të dy për kryetare të komunës është se nga qendra e kom pa që një ndër të paktat komuna në nivel të Kosovës që nuk ka pas për parim është komuna Gjakovës. Është komuna e cila është lënë anash në raport investimeve, është komuna e cila ka ngulfat iniciative private dhe është komuna e cila shumë pak ka pas 3 e 3 që e shohin komunën e Gjakovës si vend i armëris, si vend i familjes së tyre, apo si vend ku mund të zhvillohen matutje. Sot e kom pas një pytje në një intervjist për një gazetari. Tha, kryetari aktual po të akuzon gjithsesh po deklaron që ti edhe pas këtyre zgjedhjeve dhe t'jesh vetëm kalimtar e rasti. Përgjigja ime është kjo. Jo unë, po as mira, qindra mira tri Gjakovës nuk janë kalimtar të rastit, për ashtu se ne jemi lindë e jemi rritë në këtë komunë, në këtë qytetë, dhe na lidhë shumë ma tepër se sa vetëm deklarata si përfatsore dikujt në këtë qytetë. Ta është dikush mund të me bo pytje në ta merë mendja që e ki forcën e mjaftush me bo ndryshimet në komunë. Unë konsideroj që po, jo vetëm unë personalisht, për gjithë ju, për ashtu se numri ju i poritet, takim pas takimi, tubim pas tubimi, entuziasmi ju i poritet, deri aty sa njerëz ka fillu mundit padurushëm deri sa vjen trenëtori. Programi ynë është një program gjithëpërfshirës, i cili e parashesh zhvillimin e secilit komunës. Po marr parasysh se kë e kanë votu grupe, rajone, lagje të caktuara në komunën e Gjakovës. Zhvillimi duhet të jetë gjithëpërfshirës. Natyrisht bosh i programit Aleancës Kosovare është zhvillimi ekonomik. Zhvillimi ekonomik, gjenerimi punësimit, por gjithashtu tërheqja investimeve të huaja dhe vendore për në komunën e Gjakovës. Nga pozita ime për 2 vite e 6 muaj si ministre e tregtisë dhe industrisë, më rastisit takoj shumë biznese, edhe nga komuna Gjakovës edhe nga komuna tjera. Më rastisit takoj shumë ministra, qoftë zhvillimit ekonomik, qoftë tregtisë dhe industrisë nga vendet tjera, edhe asociacionit biznesit, të cilët pyesin vazhdimësi se cilat janë shansat për investime. E shohim si të domosdoshme finalizimin e planit për zonën e lirë ekonomike në komunën e Gjakovës. Nuk mundet komuna Gjakovës të jetë një komunë e cila në vazhdimësi e ka ankimin edhe politizimin si mjetin e vetëm apo si arsyetimin e vetëm për dështimet e qeverisjes lokale. Këto janë projekte që shkyhen nga komuna, por edhe kërkohet një çasje praktike me qeverinë qendrore, por edhe me anën tjetër, qeverinë e Shqipërisë. Qytetarë të ndëruar bashkësisë tre lokale, në ndegjes tre, apo edhe të tjerë që jeni sonë dhe pjesë marrës. Unë ju bëj apel që të besoni sinqerisht që ka mundësi për një tapë më të mirë. Ma e randa për mu, si një bi që ka lindur në Gjakov, ka jetu në Prishtinë këto vitet e fundit, është kthimi në Gjakov dhe ballafaqimi me depresionin, ballafaqimi me humbjen e shpresës. Çdo gjë tjetër mund të rekuperohet, për ku hum shpresa njeriu nuk ka vullnet besoj ndryshim. Mos ju friksoni të besoni jetës më të mirë. Mos u friksoni të besoni që me vota bëhet ndryshimi. Prandaj, ju lus që jo vetëm ju, por edhe gjithë tjerë rreth jush. Dilni të votoni me tre nëntorë. Thirrni jo vetëm ka që jeni,
Po edhe ka 5, edhe ka 10 të tjerë që vinë me ju dhe votojnë masovikisht. Vetëm me votim masiv mund të parandaloj vjedhjen masive apo manipulimin. Gjithashtu mund të tregojnë se ndryshimin komunën e Gjakoves po vije me forcen e shumicës dhe vullnetin e shumicës. Unë du që ju t'jeni vetvetja, të përfaqësoni vlerat tuaja dhe në asnjë mënyrë të mos ndiheni që dikush e ka marrë peng armërinë e juaj ose të fëmijëve të juaj. Vota e 3 nëntorit është vot për ndryshim, është vot për një Gjakov me vlera dhe është vot për një Gjakov që ne sot ose disa sot në Gjakov mendojnë se është e mbaruar. Jo, Gjakova nuk ka mbaruar. Gjakova vetë se do të filloj të tregoj çka është ndryshimi, edhe unë ju them fuqishëm që Gjakova do të bëhet lidere, jo vetëm në Kosovë, po edhe më gjërë. Për arsye se besojnë ju, besojnë forcën e juaj, ndihen e juaj, në kredibilitetin, dinjitetin edhe krenarinë e juaj. Shfrytëzojeni ashtu si është më së miri për ju dhe fëmijët e juaj. Ju falënderoj.